Përshëndetje të dashur miq dhe ju të gjithë që na ndiqni të hënave me plot interesim. Në ditën e sotme kemi një festival mjaft të veçantë, ndryshe ashtu quhet Ferizaj Piano Fest, për të parë gjithë talentat dhe gjithçka që ndodhi brenda etikës së festivalit e ndjekim historinë e përgatitur. Përshëndetje të nderuar të pranishëm. Pedagog të pianos dhe muzikës, e nderuara drejtoresh zonja Xhemile Murati Shabani. Ju prindër të dashur e ju musafir të nderuar, në radhë parë me lejonit ju uroj mirëseardhje në edicionin e 4 të Ferizaj Piano Fest. Një duart rokitje. Ndërsa tani me lejonit të jap më shumë informacione rreth festivalit. Të gjithë e dim se arti dhe kultura janë shpirti i një kombi. Ky fakt nuk ka se dhe një diskutim, pa tjetër që kultura dhe arti janë shpirti një kombi. Madje madje, ato janë edhe çelësi për të hapur dhe prezentuar kudo në bot vlerat shqiptare. Kultura shqiptare mund të prezentohet në mënyrën më të mirë të mundshme në përmjet artit dhe muzikës në veçanti. Pa tjetër që lashtësinë e kulturës mund të tregojmë më mirë me artin e muzikës, ku sa më shumë të paraqesim vlerat e kulturës son, aq më lart do të mbajmë shpirtin e kombit. I avlen të ceket, që është obligim moral, gjithashtu edhe kombëtar, që ne të organizojmë sa më shumë aktivitete kulturore, që t'i kujtojmë dhe promovojmë vlerat artistike të kompozitorëve tanë të mëdhenj shqiptar. Një duart rokitje. Dhe ideja e këtij festivali është që të mbjellim tek të rinjët dashurinë për vendin e tyre. Më besoni që është ndjenjë e jashtëzakonshme që tek të rinjët të mbjellet ajo lloj ndjenje për dashurinë adetare. Sepse me muzikën si art të pashtershëm, njeriu mund të njohë brengat dhe dëshirat e një populli. Atë që nuk e thot dot fjala, e thot më së bukur të tingujt e pianos, tingujt e mahnitshëm që janë, mund themi, të veçantë në secilën do frazë. Kjo ishte edhe dëshira jon para 4 viteve, ku është themeluar festivali Ferizaj Piano Fest, që për qëllim ka të prezantoj veprat artistike shqipëtare. Jehon edhe më të madhe po merë festivali nga artë dashësit e të gjitha trojeve shqiptare, duke filluar nga Kosova, Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut, që do t'i kemi edhe kësaj here pjesë e festivalit e që për ne është pa tjetër nderë dhe knatësi e madhe. Kësaj here, festivali Ferizaj Piano Fest mbahet për nder edhe të 150 vjetorit të Ferizajit, një qytet mjaft i bukur edhe meriton një duart rokitje, apo jo? Sa po të përmendim emrin Ferizaj Piano Fest, në mënyrë të menjë hershme na shkon mendja tek drejtoresha e festivalit, që me energjin dhe punën e saj të palodhshme e hedhin në dritë këtë festival kaq të veçantë. Një duart rokitje për profesoreshën Ylberina Isufin. Si dhe për bashkëpunëtoren e saj Shkurte Vranovci. Mund të them me plot fjalë, ato e bën edhe festivalin më të bukur me njohuritë e tyre muzikore. Me lejonit të ju prezantoj gjithashtu edhe me jurin profesionale, që është në përbërje të tri pianistëve tona shqiptare e mjaft të mirë njohura, duke filluar me Iliriana Kuriu, që vjen nga Kosova, një duart rokitje. Ilda Mema, që vjen nga Shqipëria, dhe pasionare Aslanaj, që vjen nga Maqedonia e Veriut. Kemi kënaqësinë që sot në të gjithë festivalin të prezantohen 50 pianist, duke filluar nga moshat më të ulta, që është ajo 6 vjeçare, deri në moshat më të larta, që është 15 vjeçare. Prandaj edhe festivali dhe ecuria e gjithë festivalit do të jetë ndarë në 4 kategori: kategoria junior, kategoria A, kategoria B dhe kategoria C. Për të mos e zgjatur dhe për të mos ju lënë priti juve publikin nderuar, filloj me kategorin junior për të ndëgjuar vogëlushët tanë se çfarë na kam përgatitur, duke punuar, e dim që ato vepra janë të punuara me mjaft mund, me mjaft vullnet për punë, kështu që meritoj një duart rokitje.
Në kategorin junior kemi Bora Zeqirin, Mira Osmani, Lira Nuredini, Era Saliu dhe Eliza Bajrami. Dëgjim të këndshëm. Një duar trukitje. Thank you.
I të dashur miq, kemi Elena Ajeti, Tara Miftari, Jona Lidema, Kleja Heta dhe Riga Bekteshi. Një duart rukitje. Thank you.
Programit të dashur miq, kemi Mrika Bekteshi, Ajan Hasani, Kaltra Shehula, Agnesa Shabani, Bora Mehmeti. Thank you.
të dashur miq kemi Zana Atiu, Yll Kelmendi, Lerti Sufi, Marin Shemsedini dhe Dua Hoxha. Një duar trukitje. Să doresc să
Dumnezeu ia të gjithë fëmijë për lojën e bukur, për djeshmërinë, për teknikën, për gjithë shka. Ne kemi menduar që në këtë kategori, me që nësë fëmijët janë të vegjel, të ndajmë vetëm të çmimet e para dhe të dyta. Atëherë vazhdojmë me çmimet e dyta. Ayan Hasani, çmimi i dytë. Lira Nuredini, çmimi i dytë. Agnesa Shabani, pala mai de mult ori, Agnesa. Agnesa. Është Agnesa? Kire dhe tjali. Agnesa. Agnesa. Agnesa? Agnesa. Agnesa Shabani, që mi mi dhe? Që thonë? Thank you.
vazhdon me Amla Krasniqi, Elena Sadria, Igor Munco dhe Kanina Arifi. E ndjekim. Thank you.
Riga Vata. Shmimi Tret, Amla Krasnici. Ada Dakaj, Burza Gajtani, Ana Haziri, Kleja Karaka. Indjek
Thank you.
Me
Agnes Anezieri, Ilari Shyti, Sara Osmani, Cindy Mile, Hana Aslanaj. I presim e një duartë të pikja. Thank you.
Thank you.
ndryshim, gjersa ju i atë vendosi për që mund. Është shumë bukur të luash vepra në vënd të ytë, është një trashëgimi shumë e pasur kulturore që ne kemi dhe shpresoj që ta vazhdosh akoma këtë ritual. Shumë urime gjithë stafit tuaj. Bravo për gjithë organizimin. Vazhdoj me çmimet e treta. Elsa Luzha, çmimi i tretë. Kjo ishte në kategorinë e kaluar. Okej. Sara Osmani, çmimi i tretë. Çmimi i tretë, Agnesa Neziri. Çmimi i dytë, Eda Kaliçi. Çmimi i parë, Cindy Nile. Me 98 pikë, çmimi i parë, Ilari Shyti. Me 100 pik, çmim absolut, Hana Aslanaj. Atëherë, kam deri dhe knacin, t'ju jap disa informacione për çmimin special Ferizaj Piano Fest. Kushdo që kanë derin dhe knacin ta marrin këtë çmim, Ferizaj Piano Fest do i organizoj koncertin e recital dhe vazhdon përkrahje në aktivitetet që organizon në tutje. Një duar të kipje. Me shumë knaci, ftoj zonjën Gjemile Murati Shabani ta japi këtë çmim. Atëherë fillimisht lejoni ta falenderoj Jubelinën për këtë organizim, ti falenderoj edhe jurinë sepse me vërtetë e di që kam pasur punë të vështirë dhe njëkohësisht dua t'ju uroj 150 vjetorin e qytetit të Ferizaj, sepse edhe kjo ngjarje si shumë ngjarje tjera që po zhvillohen pothuajse në çdo cep të qytetit të Ferizaj këto ditë, është organizuar në kuadër të kësaj feste. Unë po uroj që ky festival të ketë jetë gjatësi dhe të organizohet çdo vit mirë më mirë. Atëherë çmimin absolut me 100 pikë e merr Kristo Mille. Çmim special ka, po ashtu. Po, shumë faleminderit. Dhe çmimi special. Atëherë të dashur miq, më lejoni të falenderoj për prezencën tuaj, si dhe për fund dua të falenderoj drejtoreshën Iverina Isufi. Ishte kjo e tëra që kemi përgatitur për të hënën e sotme, ju qëndroni me ne sepse gjërat të mira po vinë. Bashmiru pafshim nga unë, Rudina.